Sot të është ditë e rëndësishme për ne dhe për të gjithë komunitetet e vogla që jetojnë në hapësirat e veta këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. U do doja me këtë rast që t'i kthehem pak së kaluarës, historisë së dhimbshme ton, që me vendosin e regjimit ushtarako-policor në vitin 1925. Po edhe të ndërtimit të perandorive të paqëndrueshme dhe artificiale që krijoi konferenca e Versajës, dy shtete, Jugosllavin edhe Irakun, që të dy nuk ekzistojnë. Unë kam patur rast të takoj politikëbërës të tashëm e të kaluar të këtij vendi. Ai kam dashur që të hy në thelb çështjeve për trajtim. Pse ndodhen luftrat? Pse u shpërboi Jugosllavia dhe pse erdhi deri në prag për shpërbërje edhe Republika e Maqedonisë së atëhershme? Këto zhvillime kanë qenë tepër delikate. Jugosllavia u shpërbë sepse Miloševiqi luftonte aty ku është një sërb, është tokë sërbe. Vase kërkonte të dominoj e të sundoj tër Jugosllavinë e atëhershme. Dhe luftrat nga analist të huaj, sidomos ato austriake gjerman, parashihnjën që lufta dhe shpërbërja e Jugosllavisë do filloj nga Maqedonia. Aktorët e atëhershëm nuk mlodhën mend dhe nuk analizonin se që analiza bënin nga jashtë. Me fillimin e shpërbërjes Jugosllavisë dhe fillimin e luftrave, këtu u ndryshua kushtetuta, ashtu siç e theksoi Zoti Sele. Kushtetuta e vitit 1974, që ishte jashtëzakonisht e përparuar në letër, por e pazbatueshme në praktikë, që shqiptarët dhe komunitetet tjera ishën element shtetëformues të këtij vendi. Si vazal të rekrutuar, për fat të keq përfaqësues të bashkëqytetarëve tanë Maqedonas, që ishën rrit ushqyer në Beograd, nxorën shpatat në kërkesat e drejta të shqiptarëve për t'i mbytur me gjak. Shqiptarët kërkuan universitet, nuk kërkuan pushk, topa e tanksa, kërkuan fletore, libra e lapsa. Që ndodhi? I mbytën, i vran, i burgosën, dhe shqiptarët s'kishën zhbënin më shumë, përveç se të organizoheshin paralelisht për të rezistuar dhe për të mbajtur gjallë arsimin e tyre. Shqiptarët kërkonin drejtësi e barazi
mbi privatizimin e ndërmarrjeve të shtetit. Çfarë ndodhi? Të gjithë të interesuarit shqiptarë u përjashtuan pa dallim, nga Struga deri në Kumanovë. Asnjë shqiptar nuk mori pjesë në këtë proces privatizimit. Edhe këtë e kam konfirmuar nga funksionarët lartë që ishën marrë aso kohë, dhe të shtyrë në mosh u rëfyën për parameje që kanë bërë, mos e ma keq me punën e tyre gjatë qeverisjes, sepse çdo mbledhje e këshillit, bordit drejtues privatizimit dhe të qeverisë, pika e pa e rendi ditës ka qënë se si të përjashtohen shqiptarët nga privatizimi. Duke patur përvojën e argatlëku të zmeçarve që këshën qenë të Beogradit, kishën përvojë dhe kanë akoma përvojë për të rekrutuar hyzmeçar. Por me hyzmeçar nuk bëhet paqa, stabiliteti, siguria dhe ardhmëria. Se hyzmeçari punon ashtu si i thot agaj. Dhe agaj në këtë rast nuk i kthehet se kaluarës dhe të shoh se si ndodhi gjithë ai det gjak që u dërdh në 255.804 kilometra, që quheshte Jugoslavi dhe që sot nuk ekziston më. Për shkak gabimeve që përpiqeshën strukturat e atëhershme përmes vazalve të drejtoj, përmes hyzmeçarëve, më mirë që populli ta kuptoj se çka është vazal. Përmes padrejtësive ndaj kombeve të tjera, përmes reprezaljeve, burgosjeve të kombeve në veçanti të shqiptarëve në ish Jugoslavi. Për fat keq sot lexoj ca deklarata e prononcime mbi marrëveshjen paqësore të Ohrit. Ata që i bojnë këto komente, as vrima e kavallit të fundit nuk kanë qenë në ndërtimin e politikave shërimtare të shqiptarëve të Jugoslavisë. Të gjithë duhet që të reflektojnë. Ku cënohet legjitimiteti? Ku bëhet angazhim për të majorizu dhe për të poshtru shqiptarët dhe komunitetet tjera në këtë vend? Duhet mendojnë mirë, sepse ne nuk kemi nevojë na përsëritet e kaluara. Unë i ceka bisedat që kam pas me autoritetet larta këtu, kur shqiptarët kanë kërku drejtësi e barazi, kanë kërku arsim e simbole kombëtare, vetë më kanë thënë ata, funksionarët lartë, ne ndëgjuam këshilltarët, jemi të fortë në Maqedonët, vrisni, burgosni, se vetëm kështu mbushen mend shqiptarët, bile shqiptari, vëllezër, motra, le të ndëgjojnë nga ky përkujtim ata të cilët mendojnë që ne shqiptarëve të na ndajnë në Albanci të mirë
dhe shqiptarët e këqi. Se ne të frontit jemi shqiptarët e këqi që kërkojmë drejtësi. Ne puthador e argat të kërkuit nuk bëheni. Pavarësisht se dikush mendon që është aga në këtë vend dhe se i ka hyzmeqarët. Ky vend e cën për para, në marrëdhënie të mira ndër etnike, në radhë të parë mes dy komuniteteve më të mëdha, shqiptarëve dhe maqedonasve. Maqedonasit, si kom mund të përparojnë vetëm duke qenë në komunikim e harmoni të mirë e në marrëdhënie me shqiptarët. Për ndryshe, i gëlltitësin sërbët, bulgarët dhe grekët. Dhe këtë që a them unë këtu, u a kam thënë të gjithë përfaqësuesve të politikë të komunitetit Maqedonas. Vetëm me ne, duke bashkëpunuar, duke bashkëjetuar, mund të arruajmë historinë, identitetin e tyre kombëtar. Për ndryshe, janë të destinuar që të mos ekzistojnë fare. Kështu që, le të jetë ky përkujtim i 23 vjetorit marrëveshjes paqësore të Ohrit, e cila ka merit të veçantë që ky shtet nuk u nda. Nuk u nda sepse nuk pranoi ushtria shërimtare kombëtare, por pranoi barazi të plot midis dy komuniteteve dhe komuniteteve të vogla në hapësirat e veta ku jeton. Prandaj ne e mbrojmë, luftojmë që kjo marrëveshje asë mos sënohet, asë mos rrezikohet, sepse është shpëtim edhe për shqiptarët, edhe për maqedonasët, si dy komunitete më të mëdha. Pronsin të cilën e kanë menduar në vitet 90-a le ta harrojnë. Sepse pronar jemi bashkë dhe bashkë i dalim Zot. Edhe të mirës, edhe të keqes. Por në këtë situatë, se çfarë zhvillimesh dramatike e të rrezikshme ka në Europë, jo larg nesh, vërtet që të gjithë duhet të mendojmë. Të gjithë duhet të mendojmë. Europa është në flakë e në luftë. Ukraina 30 kilometra ka hyrë në territorin e Rusisë. Nuk ka hyrë se do të marrë territorin të Rusisë, por ka hyrë se i rrezikohet të qenurit Ukrainë. Në lindjen e mesme, po digjet, Irani, Rusia, Korea e Veriut, janë në aleancë për të mposht të gjithë popujt